Unë i kam shkuar gjithmonë ylli i Rakipit, edhe kur më kanë thënë pse konsideroj të shkoj, duke nga njerëz që kanë konsideruar Rakipin të një niveli disi provincial, të themi. Por nëse unë kam mësuar një gjë në Amerikë, dhe shumë si puna ime emigrant, një gjë që mëson në Amerikë është që mos e ndërsoj kur tjetrin. Edhe kur kam pasur një misi me Çimpekën në fillim, më thonin, ishte mi nga Tirana, që i kam njohur, se unë jam lindur dhe rritur në Tiranë, më thonin çfarë të lidhë me Çimpekën, nuk e kuptonin. Dhe është e njëjta gjë që unë nuk mund të nëndërsoj njerëzit. Edhe ylli i Rakipit, faktikisht, kisha më pëlqente ai aksenti i tij, sidomos kur e thekson në momente të caktuara gjatë paneleve, por kësaj radhe ka dalur sinqerisht provincializmi ti, a do më thënë në një mënyrë, do më thënë mënyra se si që nga ftesa, se si ishte bërë, dhe e gjithë mënyra se si shkoj emisionin nuk ishte as pak për mendimin ti profesional, nuk ishte gazetari, më kërkoj dhe filloj të më sulmoj, sepse unë thoja, pse isha ullur për një kapë me Luizin Bashën, unë s'kam thënë kur që kam nënshkruar një koalicion ose një marveshje me Luizin Bashën për të fudu në zgjedhje, ishte thjesht një kafe misore dhe nuk isha pse më së ullesha, kam për të qartë këtë. Dhe u sulmova për kafen, që i konsideronte si një marveshje të mbaruar. Shiko, ka diçka, unë nuk ti të them, në me thënë, mua nuk më përqenë një fjale provinciale, sepse Shqipëria është një provincë e gjitha. Ne jemi gjithë ca provincial të mirë, apo të qinjë, si pas mundësive. Duhet të pranojmë të. Sidomos kërë shikon nga Amerika, duket një provincë edhe më e madhe. Po, bota është një provincë. Ja, që kemi të qartë. Që kemi të qartë për diçka. Që kemi të qartë për diçka. Katunarizmi, ta quaj më mirë, nuk është vendodhje. Nuk është se ku lindë, ti mund të lindë është në fshatë dhe ti është komplet i qytit të ruar. Katunarizmi është mentalitet, okay? Dhe është një mentalitet që ti e tregon në mënyrën se si komunikon, në mënyrën se si flet, në mënyrën se si sillesh. Dhe është një koncept komplet i ndarë nga fshati, nuk ka lidhje fare, nuk ka lidhje që ylli i Rakipit ka lindur skrapar, se mua kur më pyesin them gjithmonë jam gjirokastrite, e lindur Tiranë, po gjithmonë them gjirokastrite, do nuk e kam pasur kur problem të them që vi nga një qytet tjetër përveç Tiranës.